Krerët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe liderët e Bashkimit Evropian u mblodhën në Bruxelles për të përgatitur samitin e Zagrebit që mbahet nga 5 deri në 7 maj dhe që do t'i kushtohet perspektivës së zgjerimit të Unionit. Samiti jo zyrtar i Bruxellit i thirrur nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel do të fokusohet te diskutimi metodologjisë së re të zgjerimit e prezantuar nga Komisioni më pesë shkurt. Kryeministri Edi Rama tha pas takimit se strategjia e re ka gjetur mirëkuptimin e vendeve anëtare dhe se shpresonte që kjo të përkthejë në një vendim pozitiv për hapjen e negociatave. Vërsimin Komisioni Evropian ka qenë pozitiv, do tjetë pozitiv, se s'ka si tjetë ndryshe, për deri sa Shqipëria i ka bërë dhe për i bënë detyrat, bëjmë çfarë bëjmë ne bëjmë për veten tonë, nuk e bëjmë se na kërkojnë miqtan Evropian, dhe pastaj vendimarja e miqtan Evropian nuk është lidhur thjesht me atë që bëjmë ne, po është mbi të gjitha, dhe thuaj se plotësisht sfundmi e lidhur me atë që ata duhet zgjidhin në styre. Rama tha se në takim ishte folur edhe për Schengenin Ballkanik. Kemi diskutuar për bashkëpunimin rajonal, kemi diskutuar për domosdoshmërinë e një shtyse të mëtejshme të asaj që është konceptuar dhe është formësuar pjesërisht nga procesi i Berlinit, dhe unë jam i bindur që më herët se vonë Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian do ta mbështesin pa tjetër këtë vizion. Ndërsa presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha para takimit se shpresonte që Këshilli Evropian të gjente dakordsinë për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ju e dini që Ballkani Perëndimor është prioritet për Komisionin Evropian dhe është në të mirën e përbashkët që të kemi këtë rajon pjesë të Unionit sa më shpejt jetë mundur. Ky samit jo zyrtar për Ballkanin zhvillohet në një atmosferë pozitive për procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Në konferencën e Mëniut, presidenti francez Emmanuel Macron deklaroi se nëse vlerësimi i Komisionit Evropian për përparimin e reformave në Maqedoninë e Veriut dhe Shqipëri është pozitiv, atëherë vendi i tij do të jetë pro hapjes së negociatave me të dyja vendet. Burime në Bruksel shprehen se metodologjia e rishikuar e zgjerimit mirëpritet edhe nga Holanda dhe Danimarka, por për të dhënë dritën jeshile të dyja vendet presin raportin e Komisionit Evropian mbi evolucionin e reformave në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut që do të prezantohet në fund të shkurtit.